Përshëndetje sërish ndërruar shikues, ritakohemi së bashku drejt për së drejti në News 24. Vazhdojnë hetimet intensive për zbulimin e vrasësve të Eri Gerst Mihastit dhe Armand Dumanit, mbrëm të zona e Astirit në Tiranë. Mësohet se targat e automjetit të përdorur për atentatin janë vjedhur në dy korrik të këtij viti në kryeqytet, ndërkohë që janë disa pista ku po hetohet. Andaj unë do të lidhem tani me kolegen time Doriana Bezat për të mësuar më shumë. Dori, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ola. Policia që prej mbrëmjes të djeshme ku u shënua atentatin në Tiranë, u do mjaft të banuar në Tiranë, ka është fokusuar tek provat e lëna pas nga autorët dhe nga informacionet e marra është bërë verifikimi i targave të mjetit tip Toyota i cili është gjetur në Toman i djegur dhe është verifikuar se ato janë denoncuar të vjedhura në datën 2 korrik në kryeqytet. Ndërkohë që janë brenda mjetit janë gjetur edhe dy kalashnikov, të cilat dyshohet se janë armë të krimit e për këtë arsye janë çuar në laboratorin kriminalistik për të kryer të gjitha analizat balistike për të kuptuar nëse kanë qenë këto armë të krimit apo jo dhe predhat e qitura nga këto armë do të krahasohen me ato të gjetura në vendin e ngjarjes. Duhet të thënë se ishte një sulm mjaft agresiv i autorëve për shkak se në vendin e ngjarjes janë gjetur rreth 30 gëzoja të qitura nga këto armë të cilat janë sekuestruar. Edhe po kryen të gjitha verifikimet ndërkohë që dyshohet se ky ekzekutim është me pagesë, për aq kohë sa është një vrasje e mirë menduar, dyshohet se përveç atentatorëve të përfshirë ka dhe persona të tjerë në rolin e vëzhguesve që kanë ndjekur gjithë itinerarin e mjetit Audi A7 të dy viktimave, Rigers Mihasi dhe Armand Dumani, të cilët udhtonin me mjetin Audi, dyshohet se ata kanë qenë nën vëzhgimin e personave të cilët kanë sinjalizuar atentatorët dhe kanë ruajtur lëvizjen e mjetit deri në një zonë ku nuk ka kamera sigurie për të kryer të gjithë atentat ku mbetën viktim dy persona. Ndërkohë që gjatë mbrëmjes së djeshme, policia e Tiranës ka shoqëruar disa persona në cilësinë e personave që mund të kenë dhënë për ngjarjen, jo vetëm dëshmitar okular, siç e raportuam gjatë ditës së djeshme. Vërtet kamera sigurie në vendin e ngjarjes nuk ka pasur, por ka pasur një ekip, një grup punonjësish që mirëshin me ndërtimin e rrugës, të cilët kanë parë mësit e tyre gjithçka ka ndodhur, kanë dhënë një identikit për policinë, jo shumë detaje, pasi ngjarja ka ndodhur vetëm në pak sekonda, kanë parë mjetin Toyota, në drejtim të tij ka qenë një person i veshur me të zeza dhe personin që ka qenë pas spedilës së shoferit ka hapur zjarr në drejtim të mjetit Audi. Po ashtu janë shoqëruar dhe lidhje shoqërore dhe miqësore dhe familjare të dy viktimave, pasi vlen të theksohet se janë të dy me precedent të theksuar kriminal dhe njihen edhe për lidhjet me një grup kriminal në kryeqytet, madje Ergis Mihasi njihet edhe si krau i djathtë i Ervis Martinit, një person po ashtu me precedent të theksuar kriminal dhe duket se këtu kjo është edhe pikënisja e hetimeve pasi sipas policisë dyshohet se shkak për vrasjen mund të jetë e shkuara e tyre kriminale. E kuptoj. Faleminderit Dori për gjithë aullësitë për të cilat në studio. Faleminderit juve.